Kosovës sërish do shton të antarësot në Interpol. Institucionet fajin ja hedhin fushatës e egër të Serbisë. Opozita kërkon dorëheqje të liderve. Deputetët e kuvendit kërkojnë nga Ministria e Tregtisë rritjen e taksës ndaj Serbisë, shkak lobimi kundër antarësimit në Interpol. Serbët e Veriut festojnë për dështimin e Kosovës, edhe presidenti serb Vučić shprehet i lumtur, por thot se nuk guxojnë të jenë euforik. Policia dështoi të nxjerrte nga zyra e prokurimit në Ministrinë e Infrastrukturës ish shefin e Gjat Krasniqi i shkarkuar nga kjo pozitë. Një ish mësues kontriboi për 40 vjet në arsim, është i dëshpruar se u detyrua të hiqte dorë nga pensioni i tij përse e ka dëshmuar të birin. Mirëmbrëma të ndëruar shikues. As tentimi i tretë nuk ka rezultuar i suksesshëm. Kosova sërish ka dështuar të antarësohet në Interpol dhe kjo, sipas ministrit të punëve të jashtme Bexhet Pacolli, ka qenë rezultati luftës së pamëshirshme të Serbisë. Pacolli ka bërë thirrje për konstruktivitet, derisa në Dubai është faqur edhe presidenti Thaçi. Pavarësisht sjelljeve të Serbisë, Thaçi sërish ka folur për nevojën e arritjes së marrëveshjes me Serbinë, çka sipas tij do të nënkuptonte automatikisht antarësimin në të gjitha organizatat. Kiribati dhe Vanuatu e kanë çuar në 194 numrin e shteteve anëtare të Interpolit, organizat nga e cila sërish mbeti jashtë Kosova. Punimet e Asamblesë së Përgjithshme të Interpolit edhe në tentimin e tretë sollën rezultatin e njëjtë për Kosovën. E ministri i punëve të jashtme Bexhet Pacolli, derisa theksonte se Serbia luajti rol kyç në këtë rezultat, bënte thirrje për t'u treguar konstruktiv. Serbia, siç e pat, bën një luftë pamëshirshme me gjitha mjetet në disponim kundër antarësimit të Kosovës. Ne na mbetet që t'jem konstruktiv, t'vazhdojmë rrugën konstruktive dhe t'japim rëndësi shumë të madhe dialogut. Në Dubai, pa ndonjë paralajmërim u shfaq edhe presidenti Hashim Thaçi, që ka shfrytzuar rastin të përmend nevojën për arritjen e marrëveshjes me Serbinë, gjë e cila sipas tij do të siguronte antarësimin automatik në të gjitha organizatat. Ne duhet të hyjmë procesit seriozisht, përgatitje mirë, neuronike, një platforme përbashkëtetnore, të arrim një marrëveshje të përhershme me Serbinë që të kupton një vetë reciproke dhe me mjekçapje një herë për gjithmonë. Pastaj ndërsohemi automatikisht në gjithë organizatat ndërkombëtare, duke përfshirë edhe NATO-n, edhe Bashkimin Evropian, edhe OPP. Zhgënjimin pas dështimit në Interpol e ka shfaqur kryeministri Ramush Haradinaj. Fushata e egër e Republikës së Serbisë dëshmoi edhe njëherë karakterin e saj kundër Kosovës dhe kundër idesë për normalizim të raporteve me Republikën e Kosovës, aq më parë kur ky antarësim ishte teknik dhe jo politik. Votimi kundër pranimit të Kosovës në këtë organizatë ndërkombëtare i bën shërbim vetëm krimit dhe kriminalëve dhe askush nuk do të duhet të gëzojë këtë fakti. Përndryshe në rundin e parë, Kosova mori votat pro nga 76 shtete, kundër ishin 56 e 22 abstenuan, derisa i nevojit ishin të paktën 88 vota, ose 2/3 e votave të shteteve prezente. Rundi i dytë u tregua dhe më i dopt, pasi Kosova mori 68 vota për, 51 kundër dhe 16 abstenime. Përveç diplomacisë së shtetit të Serbisë, partitë opozitare në vend fajin për dështimin e Interpol ja kanë lënë edhe diplomacisë së dobët kosovare. Dëshpërimin për mos antarësimin në Interpol e kanë shprehur edhe SBA-ja e Britania e Madhe. Për dështimin në Interpol, partitë opozitare në vend, përveç fushatës serbe kundër antarësimit të Kosovës, kanë vajsuar edhe diplomacinë kosovare. Abdullah Hoti, shefi grupit parlamentar të LDK-s, tentimin e tretë të dështuar për antarësim e vlerësoi si një goditje për sigurinë në Ballkan. Një diplomaci e vrasht e egër e Serbisë ka pengu këtë proces, por të njëjtin kohë, edhe një diplomaci shumë e dobët, e pa qartë, e pa krye e Kosovës, një mos koordinimi nevojshëm i kësaj diplomacie të Kosovës me partnerët tanë, ndërkombëtar e ka që këtë rezultat, edhe kemi pa këtë rezultat. Derisa Dardan Sejdiu thot se institucionet e vendit nuk kanë bërë mjaftueshëm për antarësim në Interpol.
nëse jemi gjithmonë në këtë modusin e operimit kritikues e vëzhgues. Pra kritikues ne që nuk jemi në pushtet, e pushteti vëzhgues, duke shpresu që me qëta ndërkombëtare kryjmë punën e ne i marim pikët. Por kryetari i kuvendit Kadri Veseli, njëherë është kryetari i PDK-s, me këtë rast ka pasur një porosi për partitë opozitare. Në këtë kontekst, do të ishte mirë dhe patriotike sigurisht që partitë opozitare në vend që të bashndjejnë me Serbin, gëzimin për mosantarësimin e Kosovës në Interpol, e t'i fërkojnë duart për pushtet, t'i thërrasin arsyes dhe të gjejnë forcën e duhur, për t'ju bashkuar institucionave të vendit në përballje të përbashkët me sfidat që kemi përpara si shtet e shoqëri. Rezultatin e Dubajit e ka konsideruar humbje për të gjithë, e ngarkuara me punë në ambasadën e SBA-s në Kosovë, Colleen Highland. Jashtëzakonisht e dëshpëruar me rezultatin e votimit për Interpol. E gjitha ishte për sigurimin të mirë në Ballkan, Evropë dhe në botë. Me këtë rezultat të gjithë humbasim. Kosova duhet të mbetet e përqendruar në të ardhmen e saj evropiane, në koordinim me aleatët e saj. Dëshpërimin e ka shprehur edhe ambasada e Britanisë së Madhe në Kosovë, sipas së cilës antarësimi i Kosovës do të nënkuptonte shkëmbim më të mirë të informatave ndërmjet agjencive të sundimit të ligjit. Kriminalet e organizuar tashmë bashkë veprojnë lehtësisht ndërmjet kufive. Për të luftuar ata në mënyrë efektive, autoritetet tona për zbatimin e ligjit duhet të kenë mundësi të bëjnë të njëjtën gjë, thuhet në reagimin e kësaj ambasade. Kundër Kosovës kanë votuar kryesisht shtetet e Azisë dhe Afrikës. Lëvizja e vetëvendosje ka kërkuar dorëheqjen e tre zyrtarëve të lartë shtetëror, Hashim Thashit, Ramush Radinajt e Fatmir Limajt. Në lëvizje kanë thënë se këta të tre janë fajtorët kryesor, sepse Kosova dështoi të antarësohej në Interpol. Pas dështimit që Kosova të antarësohet në Interpol, lëvizja vetëvendosje ka kërkuar dorëheqjen e krerëve institucional. Vetëvendosje thotë se lajmi më i mirë do të ishte dorëheqja e Treshës Thaçi, Haradina e Pacoli, që lëvizja i ka renditur si fajtorët kryesor që Kosova ka dështuar për të antarësuar në këtë mekanizm të sigurisë. Deputeti Albulena Haxhiu ka thënë se askush më nuk e merr Kosovën seriozisht, kur vetë presidenti nuk po e merr seriozisht shtetin. Ajo tha se pazaret teritoriale të Thaçit me Vučićin që kulmuan me takimin me Putinin kanë shkaktuar konfuzion të shumë shtete që e kanë njohur pavarësinë. E vetë një mënyrë si mund të ndihmojmë, ose si ata mund të ndihmojnë Kosovën, është duke dhënë dorëheqje. Shumica dërmuese e qytetarëve të vendit tonë, për të mos thënë të gjithë, do të gëzoheshin sonte, sikur në lajmet e mbrëmjes të dëgjonin se Thaçi, Pacoli dhe Haradinaj kanë dhënë dorëheqje. Edhe deputeti Gjelal Sveçla ka akuzuar presidentin që po vrapon pas pazareve me Serbin duke anashkaluar çdo interes të vendit. Ai e ka zgjedhur rrugën e ti, por nuk duhet dhe nuk guxon të marrë edhe Kosovën me veti. Ky njeri është zhvendosur kahpala serbe. Kuvendi Republikës dhe qeveria Kosovës duhet që me njerë t'ja marrin mandatin e Thaçit në avanturën e ti personale me Serbin pa autorizim. Sveçla ka thënë se pas këtyre ngjarjeve, Kosova duhet të vendosë reciprocitet politik, ekonomik e tregtar me Serbinë. Të ndalë plotësisht hyrjen e prodhimeve të Serbisë në Kosovë, të rishikoj gjitha marrëveshjet të arritura në raport me Serbinë dhe në të njëjtën kohë reciprocitet të drejtave të shqiptarëve në Republikën e Serbisë në raport me të drejtat e pakicës serbe në Kosovë. Ndërku, Albulena Haxhiu ka thënë se edhe në seancën e sajmëtës që u thirë për skandalet në diplomaci, dështimi antarësimit në Interpol do tjetë një nga çështjet kryesore për diskutim, derisa edhe aty do të kërkojnë dorëheqjen e krerëve institucional. Serbia ka konsideruar sukses të diplomacisë së tyre mos pranimin e Kosovës në Interpol. Me njerë pas të dështimit të Kosovës për të bërë antare Interpolit, liderët serbë mbajtën konferencë të jashtëzakonshme për media. Dështimi i Kosovës për të bërë antare Interpolit ka entuziasmuar delegacionin serb që mori pjesë në asamblejën e përgjithshme që u mbajt në Dubaj. Mospranimi i Kosovës në këtë organizatë ndërkombëtare policore gëzoi edhe serbët në veriun e Kosovës. Pas kësaj që ndodhi në Dubaj, liderët shtetëror serb organizuan konferencë të jashtëzakonshme për media. Rezultat
Kjo flet që Serbia e ka forcuar pozicionin e saj, por nuk guxojmë të jemi euforik. Ky është një sukses i një vendi të vogël, sfidues dhe krenar, por që nuk guxon që të armën e vet ta bazojë në inate, por në çështje racionale dhe e cila duhet ta dëshirojë kompromisin. Krye diplomati Serb Dačić dështimin e Kosovës për të bërë pjesë e Interpolit e ka cilësuar si sukses të diplomacisë së tyre. Unë nuk kam obligim të jemi përmbajtur. Dua të them se kjo është një fitore e madhe për Serbin dhe popullin Serb. Kjo është dëshmi se asgjë nuk mund të bëhet me forcë dhe asgjë nuk mund të bëhet pa marrëveshje me Serbin. Dačići është tallur me dështimin e Kosovës në Interpol. A i ka thirrë kancelarin e Austrisë Sebastian Kurz, vendit të cilit e ka ndihmuar Kosovën që të aplikoj për antare të Interpolit. Për zhvillimet politike në vend vazhdojmë pak më vonë, kalojmë tani te sporti, përfaqësuesja e Kosovës. Sonte ndeshët me ekipin e Azerbajxhanit në kuadër të fazës së fundit të grupeve në Ligën e Kombeve. Kosova është lidere grupi 3 në Ligën D e që pasohet nga Azerbajxhani. Për më shumë në stadiumin Fadil Vokri, ndodhët gazetarin nga redaksia e sportit, Florim Maliqi. Përshëndetje, Florim. Përshëndetje për gjithë shikuesit e Koha Visionit nga pjesa jashtme e stadiumit Fadil Vokri, ku kanë mbetur më shumë se 2 orë deri te fillimi i ndeshjes ndërmjet Kosovës dhe Azerbajxhanit, dueli kryesor që do të përcaktojë se kush do të kalojë tutje. Dihet që Kosovës i mjafton një barazim dhe fitoria për të kaluar në play-offin e Ligës së Kombeve. Në anën tjetër, për Azerbajxhanin vetëm fitoria vlen në këtë përballje. Duhet thënë që për shkak të rreshurave të shiut nuk ka ndonjë atmosferë siç kemi mësuar të shohim në pjesën e jashtme të stadiumit, sido që të jetë, dyert janë hapur në ora 18 dhe ka shikues që tashmë kanë hyrë brenda, ku me padurim e presin përballjen kryesore të Kosovës deri më tani. Duhet thënë që ende as skuadrat, pra as Kosova, as Azerbejxhani, ende nuk kanë arritur në stadiumin Fadil Vokri, por pas pak pra pritet që të dyja kombëtaret të arrinë në stadium e më pas do të dalin edhe në fushë. Dueli shumë i rëndësishëm ndërmjet Kosovës dhe Azerbajxhanit nis në ora 20:45. Ndërkaq për detajet tjera, shikuesit e Koha Visionit do të mund të informohen në kuadër të sportit në interaktiv. Faleminderit Florim për këto informacione. Vazhdoj me informacione të tjera. Të paligjshme e ka quajtur Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala ngritjen e çmimit të bukës pas vendosjes së taksës prej 10% ndaj importimit të produkteve nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina. Deputetët kanë kërkuar nga ministri që kjo taks të rritet në 25% si kundër përgjigje ndaj fushatë serbe kundër Kosovës në Interpol dhe fushat të tjera. Si pas tyre, duhet të zhvillohen hetime për mënyrën e ngritjes së çmimeve. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Endrit Shala e ka quajtur të paligjshme ngritjen e çmimit të miellit dhe bukës pas taksës prej 10% ndaj importit të produkteve nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina. Shala, gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Tregti dhe Industri, ka thënë se nuk ka arsye për rritje të çmimeve, derisa ka shtuar se rritja është organizuar nga tregtarët. Ai ka bërë të ditur se ka kërkuar nga autoriteti konkurrencës që të merret me këtë çështje. Mundësia që ta kontrollojmë një ngritje jo të leqme apo jo të nevojshme të çmimit, në këtë rast të çmimit të miellit bukës, autoriteti, unë besoj i cili është ma kompetent në këtë çështje, është autoriteti kosovari konkurrencës, dhe unë kam kërku nga ta dhe të që të fillojnë ta ekzekutojnë mandatin e tyre. Memli Krasniqi nga PDK-ja ka kërkuar që taksa ndaj produkteve serbe të rritet deri në 25%, si kundër përgjigje ndaj fushatës agresive të Serbisë karshi Kosovës, sidomos pas pengimit për antarësim në Interpol. Aje i ka bërë thirrje ministrit që të mos lejoj që tregtarët të keq përdorin vendosjen e taksës për të ngritur çmimet e produkteve. Do të thotë, ne smundemi realisht të rrim duar kryq kundër kësaj sjelleje absolutisht armiqësore të Serbisë në kuptimin e luftimit Kosovës në çdo hap.
në arenën ndërkombëtare dhe mendoj që ne duhet të ndërmarrim veprime konkrete në këtë kuadër. SPAK-u besoj që taksa prej 10% duhet rritet 25% nëse jo edhe më shumë. Deputeti i PSD-s Dardan Sejdiu ka mirëpritur vendosjen e taksës, derisa kërkoi nga ministri të hetoj ngritjen e çmimit të bukës, sepse kjo sipas tij është keqpërdorim. Duhet me çdo palë, kushdo qoftë ajo, mu sill në mënyrë reciproke. Dhe besoj që kjo është e vetmja mënyrë për parë. Rjedhjepisht për taksën e 10% besoj që është një hap i mirë, por gjithashtu mendoj që është i pamjaftueshëm dhe duhet me ecë përpara. Deputetja e LDK-s Hykmete Bajrami ka treguar arsyet e rritjes së çmimeve. Domethënë ky shtrajtimi sigurisht i bukës tash ka ardhur për shkak të taksës e cila është vendosur edhe në grur. Gjatë raportimit në komision, ministri Shalla ka thënë se inspektorati ka filluar të largojnë nga tregu produktet që mbajnë bishkrimin Kosova dhe Metohia. A e shtoi se kanë kërkuar edhe nga dogana që të mos lejoj importimin e produkteve me emërtim të tillë. Policia dështoi ta liroj zyren e prokurimit në Ministrinë e Infrastrukturës, pavarësisht se i shefi i prokurimit në gjatë Krasniqi shkarkuar nga kjo pozitë më 12 nëntor. Ushtruesi detyrës së sekretarit, Betim Reshica, e quan dështim të organeve të rendit këtë fakt, duke theksuar se Krasniqi ka sfiduar gjithë sistemin e MIS. Në anën tjetër, Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil të Kosovës ka pezulluar vendimin e Reshicës, pasi e ka të paqartë arsyen e shkarkimit. Në gjatë Krasniqi, edhe pse i shkarkuar, po del të jetë më i fortë se sa shefi i tij i ri, sekretari i Ministrisë së Infrastrukturës, Betim Reshica. As policia Kosovës nuk ka mundur ta liroj zyrën e prokurimit në këtë ministri, që aktualisht është uzurpuar nga Krasniqi, i shkarkuar nga kjo pozitë me një vendim të Reshicës me 12 të këtij muaji. Vetë gjytësi dhe sfidim të shtetit e ka cilësuar sekretari faktin që policia e Kosovës doli duar bosh nga zyra Krasniqit, ani pse ishte thirrur nga ministria për ta larguar atë. Hapat ligjor janë ndërmarrë, janë organet e rendit të marrë me këtë çështje, na po presim me detyrue dhe organet e rendit. Me liru zyrën edhe me ecë përpara me punë dhe detyra. Vendimin thot ta ketë marrë për shkak se të gjitha gjukatat në vend e kanë vërtetuar pajsinë e Krasniqit, edhe gjukata kushtetuese vërtetoi këtë në momentin kur në shkurt të 2018-s vendosi ta deklaroi të papranueshme kërkesën e Krasniqit për një arbitraritet të gjyqësisë për shkak kishte raportuar KTV-ja në mars. Por ky shkarkim nuk kishte penguar Krasniqin që të hënën të nënshkruaj një muri dokumentësh si shefi prokurimit. Kontratë nuk kam dieni se kanë shkruar, mirë po disa dokumenta erdhën dje, ku e poshë në shkrimi i ti, edhe mbi bazën ligjore, sot një zyrtare i humshu gjithë drejtorëve, departamentet, mjë të regu që kjo është e kundërlishme dhe nuk mund të procedohen. Vendimi Reshicës u pezullua nga Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës për Shërbim Civil të Kosovës, ata kërkuan arsyet e shkarkimit. Këshilli thot se sekretari i përgjithshëm i ministrisë obligohet që të lejoj të ushtrojë detyrën e punës ankuesin si pas pikës 1 të këtij vendimi dhe të mos marrë asnjë veprim tjetër administrativ për procedurën deri në marrjen e vendimit përfundimtar nga ana e Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për Shërbim Civil të Kosovës lidhur me ankesën e ankuesit gjithsesi në gjatë Krasniqit. Vendimi është pak anakronik dhe nuk e din çfarë forme ka ardhur Këshilli. Për neve është edhe shqetësues fakti se si ka mujtë në këtë kohë kaq shpejt. Realisht na e dim që në praktikën e Këshillit të shërbisëve civil vendime zgjasin minimum 15 ditë, 20 ditë, deri në 40 ditë, 2 muaj. Ky vendim është nxjerrë për 2 deri në 3 ditë, ndoshta edhe më herët. Është hera e dytë që në gjatë Krasniqi nuk respekton ndalim vendimet për hyrjen e tij në objektin e Ministrisë Infrastrukturës. Herën e parë, ai ishte suspenduar nga puna dhe ekzistonte një ndalesë e tillë pikërisht për shkak të keqbërdorimit të buxhetit se kishte të bënte në rastin e MTPT-s, për çka më vonë ishte shpallur i pafajshëm. Por ende mbetet i paqartë kalimi i Krasniqit nga pozita drejtorit të departamentit koordinues të Këshillit për Komunikacion Rrugor, ku ishte emëruar nga sekretarin e Bishatrit në tetorin e kaluar në atë të shefit të prokurimit. KTV-ja kishte raportuar për këtë çështje në marsin e këtij viti, por ish sekretari i ministrisë, Shatri, nuk ishte përgjigjur televizionit për këtë çështje.
Ministria nuk e sqaroi asnjëherë përveç faktit se bazuar në proceset e tenderimit që ka hapur Ministria e Infrastrukturës, që nga marsi këtij vitit Krasniqi ka figuruar si shefi i prokurimit të saj. Madje për këtë, i është nënshtruar testi të ricertifikimit për proces të prokurimit me 13 shkurt të këtij viti. Në burgun e Dubravës ka kontraband dhe nepotizëm, ka thënë drejtori përgjithshëm i shërbimit korrektues në Nehat Thaçi, i cili ka raportuar në Komisionin për Legjislacion lidhur me gjendjen e institucioneve korrektuese në Kosovë. Sa i përket higjienës dhe kushteve, Thaçi ka thënë se burgu i Gjilanit, a i Prishtinës dhe a i sigurisë së lartë kanë kushte shumë të mira. Ndërsa ka thënë se burgjet e vjetra nuk munden të ofrojnë të njëjtën pastërti. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri është shprehur i kënaqur me gjendjen në shërbimin korrektues, duke thënë se së shpejti e hapin qendrën e paraburgimit në Prishtinë. Është vërtet që në burgun e Dobrovës ka nepotizëm. Është vërtet që në burgun e Dobrovës ende ka kontraband. Për klasë të ndryshme. Është më shprehur atje apo ka? Është më e fiksuar. Pikërisht për çështën e parandalimit të këtyre zgjurive negative, na kemi marrë disa hapa edhe kemi në projekt të marrëm disa hapa shumë konkrete. Hapi i parë që ka qenë, ne kemi çuar një skanër shtesë, të cilat produktet ushqimore të gjitha kontrollojnë. Ne kemi marrë hapa konkret ku transporti i ushqimit vjen vetëm në fazën e parë, ndërsa pjesa mekanike e tjera, apo të mjetet tjera vinë e marrën prej pikë zero apo prej hyrjes. Hapi tjetër që kemi ndërmarrë, kemi instaluar disa gjuhën me operative që vëtë qamër për ndërfrejrën e malëve telefonike, ku në mos malë ka zbrit në vujen për të kontrabanduar në telefon. Një familje e dëshmorit nga Peja quan fyse dhe të padrejt udhëzimin administrativ të Ministrisë së Punës, i cili o andalon marjen e dy pensioneve. Kjo pasi që krye familjari që kishte dhënë kontributin e ti për 20 vjet në arsim, është dashur të heqë dorë nga pensioni ti për të gëzuar atë si familje e dëshmorit. Babi më falë që të kam nervozuar më brëm, Beni. Këto fjalë dhe fotot e të birit si ushtarë për muslaj që nga Peja janë vlera më e madhe që i kam betur. I biriti besniku ra dëshmor në luftën e fundit në Kosovë. Pas gjithë këtyre viteve, lajqin një mesimdhënës që përculli 22 generata u deshtë të zgjedhë mes kontributit të ti dhe vlerës që shteti ka përcaktuar për dëshmorët e luftës. Kjo pasi shqeverisja e kaluar duke u ikur komplikimeve bugjetore, kishte nxjerrë një udhëzim administrativ që ndalonte marrjen e dy pensioneve nga shteti, edhe pse njëri ishte kontribut dhënës. Kjo e theu atë emocionalisht. Cilat tolla i don? A don tollat e dëshmorit? Fash jo une, fash i du tollat e djalit tim. Ajo është ta që e ka dhënë jetën. Për familjen Laçi, trajtimi i tillë është fyes dhe i padrejt. Thonë se është mëkat të japësh kontribut për më shumë se 4 dekada në arsim dhe në fund të detyrohesh të heqësh dorë nga pensioni. Jo për shkak pensionit si pension, po për shkak ligjeve që janë shumë nënçmuesme, që nënçmuese jo dinitoze, të cilat diskriminojnë njerëz që kanë dhënë me 10-10 vite kontribut për ndërtimin e këtij shteti. Për ta, më i rëndësish fakti se për këta 3 vjet, persona të caktuar kanë marrë nga dy pensione, sikurse ishte rasti i shpjestarve të TMK-s, të cilët protestuan ditë më parë pasi u është ndaluar pensioni i dytë, derisa kësaj familje nuk u është lejuar një gjë e tillë. Ministria e Mjedisit po angazhohet në një mjedis më të mirë, derisa Ministri Fatmir Matoshi kërkoj që të zbatoj kontrolimi i emetimit të gazrave që lirohen nga veturat, si dhe kontrol i derivatëve të naftës që importohen në vend. Derisa raportoj i parantarve të Komisionit Parlamentar për Bujqësi, Pyltari, Zhvillim Rural, Mjedis e Planifikim Hapsinor, Matoshi tha se ka pasur një aksion për konfiskimin e thëngjilit që shitet rrugës në mënyrë ilegale. Në bashkëpunim me KPMM-n dhe policin janë konfiskuar 7 kamion me thëngjil. Ata janë dërguar në KEK, ku edhe janë zbrazur, tha Matoshi. A njoftoj se bugjeti për mjedis për vitin 2019 do të jetë 37 milion euro.
Një adoleshent është përplasur nga një vetur të rrethi i madhë në Lakrisht, saksisht në rrugën Bulevardi Bill Clinton. I aksidentuari është jashtë rrezikut për jetë, ka thënë Flora Ahmeti, e cila ja ka konfirmuar KTV-s rastin. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 13:00, atëherë kur qarkullimi i nxënësve në këtë pjesë të qytetit është më i madh. Në fund ju rikujtojmë titujt kryesor. Kosova sërish dështon të antarësohet në Interpol, institucionet fajin ja hedhin fushatës së egër të Serbisë. Opozita kërkon ndërheqje të liderëve. Deputetët e kuvendit kërkojnë nga Ministria e Tregtisë rritjen e taksës ndaj Serbisë, shkak lobimi kundër antarësimit në Interpol. Serbët e Veriut festojnë për dështimin e Kosovës, edhe presidenti serb Vučić shprehet i lumtur, por thot se nuk guxojnë të jenë euforik. Policia dështoi ta nxjerrte nga zyra e prokurimit në Ministrinë e Infrastrukturës e shefin e Gjet Krasniqi, i shkarkuar nga kjo pozitë. Një ish mësues kontriboi për 40 vjet në arsim, është i dëshpruar se u detyrua të hiqte dorë nga pensioni i tij përse e ka dëshmorë të bjerin. Ishin këto gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet të tjera, vizitoni portalin koha.net. Ju falenderit për vëmendjen. Miru pafshim.